shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushtat atmosferike të shndryshme. Moti ka qenë me kthjellime dhe gradualisht me shtim vranësirash kryesisht në veri të vendit. Era ka fryr me drejtim kryesor nga kuadrati i ujit me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond dhe përgjatë vijës së bregdetare era ka fituar shpejtësi deri në 12 metër për sekond, duke bërë që valzimin adriatik dejon të jetë i fortës 2 deri në 3 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 12 deri 29 gradë Celsius, në zonat e ulëta nga 13 deri 34 gradë dhe në bregdet nga 17 deri 31 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së premte, parashikohet të jemi në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet me vranësira dhe intervale kthjellimi kryesisht në jug të vendit. Rreshtjet e shiut do të jenë me intensitet mesatar deri të lartë, në formën e shtrëngatave dhe suhive shoqëruar me shkarkesa elektrike. Pritet janë prezente pikërisht në pjesën e veri perëndimore të vendit që në orët e para të 24 orëshit. Gradualisht pas ditës do të kemi rreshtje shiu me intensitet të ulët të karakterit lokal, të cilat do të shtrihen edhe në zonën qendrore. Era do të shkojë me drejtim kryesor nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, e cila përgjatë vijës bregdetare në momentin e zhvillimit të vranësirave do të fitojë shpejtësi deri në 15 metër për sekond, duke bërë që valzimin adriatik dejon të jetë i fortës 2 deri në 4 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 15 deri në 27 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 15 deri 33 gradë dhe në bregdet nga 20 deri 32 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ditën e nesërmë do të jemi në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet kryesisht i vranët, me rreshtje shiu të erëpastërshme me intensitet mesatar në Malë të Zi, rreshtjet e shiut pritet të jenë me intensitet të lartë edhe në formën e rrëbeshëve dhe stuhive. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme, të cilat pritet të sjellin mot me vranësira dhe rreshtje shiu, të cilat do të jenë me intensitet në Itali dhe në Austri, gjithashtu ishull britanik dhe gërishull iberik. Dhe brigjet e Egjeut pritet të jenë në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme, ku moti parashikohet me kthjellime dhe vranësira kalendare. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.